Mirë se vini në Real Story, në pjesën e dytë dhe tretë do të jemi me kolegët e mi për të folur për rikthimin e Zotit Basha, do mundohemi ta trajtojmë çështjen seriozisht. Por fillimisht në program me mua është Zoti Engelet Alibeaj, deputeti i Partisë Demokratike, tashmë i tërhequr nga funksioni i tij si kryetar i saj. Mirëmbrëma Zoti Alibeaj, faleminderit. Edhe në kryetari i Partisë. Edhe në kryetar i grupit parlamentar i partisë. Në kryetar vazhdoni mbetin në kryetar? A, e çuditshme është ama Zoti Alibeaj pse në kryetara tjetër Partisë Demokratike po refuzon të marrë detyrën? Në basë nene 26 statutet. Ka sigurisht arsyet e veta, ka shpjeguar, besoj edhe publikisht, që ka një moment të reflektimi dhe konsultimi, në fakt, për të marrë një vendim të tillë. Nuk ka asnjë lloj mistike në gjithë histori. Mistik jo, po kam përshtyme që një detyrim për të shpjeguar duhet kërë. Besoj do ta bëj. Nuk duhet parë, themun, nuk duhet parë asgjë, asnjë lloj lëvizje, apo asnjë lloj akt, domethënë sikur diçka fshihet mes të. Sepse, ka një gjë. Pas një momenti, çfarë është e domosdoshme, e nevojshme, është që Partia Demokratike të futet në një proces riorganizimi. Vertikal, horizontal, po të doni ju, dhe jo vetëm kaqë, por edhe në thelbin e vetë. Ajo se çfarë unë do të doja dhe çfarë kam të ndër gjatë fushatës elektorale. Kështu që nuk besoj që këto aktet e vogla janë kaq të rëndësishme, sesa kjo gjë e madhe që do duhet që Partia Demokratike të filloj më njëherë, ta pasoj, mas mbarimit të zgjedhjeve të 14 majit. Po, ajo që të bëmë për shtypje është, okej, okay, që është opozita e përqarte që ka nevoj të unifikohet, pa tjetër që ka nevoj të unifikohet, po para se të unifikohet, u mendoj që ajo ka nevoj të bashërohet. Do duhet të bjem dhe akorte mbi definicionin e unifikimit. Mm-hmm. Unë kam optikën time se qëpar në duhet tjetë. Cila është e ju, atëherë, optika im është kjo. Opozita ka nevoj që të plazmoj, të qartësoj atë që është pikë spari i filozofisë politike. Nuk është një fjalë e madhe, sesa disa gjëra, disa elementë referencë të vegjël, të cilët përcaktojnë çfarë do të thotë kjo filozofi. E para, do duhet të mbaj të forta ato që janë raportet me perëndimin. E gjithë ky tallaz, po e quaj me fjalë shumë të varfra, çfarë ka ndodhur në këto dy vite, ndodhur pikërisht për atë se çfarë ndodhi këtu e dy vite më parë, domethënë me dezinjimin e Zotit Berisha si non grata, që nuk ishte vetëm kjo në fakt, sesa ruajtja apo konservimi i raporteve speciale që Partia Demokratike ka pasur dhe duhet ketë dhe do t'i ketë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E dyta është po të formësohet si një forcë e djathte, qendrës djathtë, me ide, me vlera, të cilat nuk do duhet të jenë thjesht dhe vetëm të shkruar në statutin e saj 33 vjeçar tashmë, por që realisht do duhet të marrin jetë në veprimtarinë e përditshme dhe në aksionin politik të Partisë Demokratike.